Në këto momente sa përshkon emisioni, është duke mbajt edhe ndeshja mes përfaqësuesve të Kosovës se që është në përsi 2-0. Një lajmë i mirë këtë dhe për mysafirët, apo zëtëre Gane edhe Granet, mirë se na keni marrë studio. Mirë se gjetëm. Po, pa tjede, jem rama, mirë se gjetëm studio. është normalisht sa fiton Kosovë, është ndjenjë veçantë. Edhe si avëru së futbolit. Aje me nga si shqiptarë, kështu e marim shumë për zamër, se nëse me futbolin kemi me folë për filmin me gjithë dashur, po që kjo është diçka e mirë për neva. Po sporti, filmi, qka do që është këllu, qka do që simbolizon fitore është mirë. Pa tjetër që po. Mu ka sporti nuk është që nuk jam shumë, anehne, kështu që mësëm në zanin gusht. Një lopë si ti panë, si dijes, kështu, me qdo është për para dy detësh, nëse s'jam ga be me datat për i bjanë, ose me një se një marës, faktikisht, është mbajt premjera e një filmi tri që prezentojnë ato sfidat e fëmijëve me sindromën Down, e që fajtori kryesor, kënë me quajt, Granitin, e? Granitin edhe produksionin. Granion që është producente i këti filme. Atëherë, Granqe, po filloj pare, dhe më thonë, po, vërtet, me datë 21 mars, që është edhe dita botërore e sindromit të Down, Click Production, shtëpia filmike, cilën jam bashkëdrejtor me një kolegë tjetër Orhanin dhe producent një kësisht, kemi bo premierën e filmit që paraqet personat me Down sindrom. Fajtori, realisht e bethatëve jo mirë, është Graniti, cili ka artë të këne, me idin e realizimit fillimisht ka qenë qështë tash një vjetë, po flasim, pra ozim nuk ka qenë diçka e rastishme, të realizoj një emision, me emision televiziv, me disa epizode, me disa skenar, që para qëtë persona, sfidat, ato që këta kanë kërkojnë, që kërkojnë këta persona, këj komunitet, dhe pas vlerësimeve, pas një kohë gogjat gjatë, kemi arrit, kemi dakordu, pra kemi vlerësu që shumë a shumë e vlerë me pas një film, një vepër artistike, e cilat qëndrojnë ma shumë si sa një emision, apo unë e shpeshere kom gjujtë në momentet ndryshme me kapërcy pak të dosh me dhonë kontribut ma shumë për persona me Down sindrom dhe për mes tyne edhe për komunitetet tjera që janë të aftësisë kufizuar njëkosisht, me dhonë ma shumë si sa një workshopa, një seminara, një konferencë shtypi cilat zakonisht e nga praktikot më mbaj qa ditë ku shënohet dita e tyne persona dhe mo shiret. Kështu që një film artistik, një metrazhi shkurt, se metrazhi gjatë është pak ma sfide modhe, ka qenë ideja që është përqafu nga produksionin, nga onë, nga Orhani, kolegu, edhe që realisht po besoj që audienca ditë knaqë kanë parë një vepër me vërtet që ka kalli. Grani, që pa energjinë audiencës? Kanë qenë qindra njerës që kanë qenë pjesëmarrës, faktikisht apo jo, tha 300 e më shumë persona, që shka shku ajo ditë për ty? Faktikisht data 21 marsë që shë të regoj edhe producenti është dita botërore e tyne, edhe na pikresht e kemi zhjetë këtë datë që nga viti i kalu, që me udhonë edhe premjera e filmin. Premjera u konë një jarë zakonisht të mirë pritë prej njerëzve të më thonë sola u konë së të nëmbush në të atëjme ashtu, edhe mesajët jenë konë shumë pozitive, kritikat gjithë ashtu prej njerëzve të fushës e ka pas, edhe njerëzve të fushës të ftu jenë konë shumë pozitive, edhe me të vërtet tona i mundi që u bon gjatë procesit filmit, pavarësirë që u gjiru në temperatura minus 16 gradë, u punu me një dashni jarëzakonisht modhe. Edhe Medina që ka qenë pjesë, pra është Medina është vojzë komunitetit me Down sindrom, edhe kjo ka qenë pjesë e filmin, dhe më thonë, një nga personajët kryesore. Edhe energjia sojna nga ka mojtë edhe neve tonë kohën që me thonë që hajde, hajde, okej, po lodhmi, po hajde, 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 edhe te kemi finalizu deri aty, so që njerës të kanë mirë prit jarëzakonisht shumë të emocionum disa, njëso e kam po adin që, okej, këta persona kohën si na, dhe ideja e filmit, dhe me thonë në konë që mësë me pos dalim, e dhe këta e në pjesë e jone edhe, dhe me thonë filmi e pasyren që to që qka dim, na din edhe këta, nuk ka dalim kur gjë. Fakt, ne probleme tila qërqërisë, kuptojmë dhe në momentin kur përbalim ose kemi në rrethin tonë, se na duke di shka ma abstrakte dhe në momenti kër ne përbalim i drejt për drejt me probleme tila. Shumë e vërtet, edhe ne si produksion, kër kemi marrë maspar idejnë dhe kemi aprovu si bërdo, si kompani që me zhvillu këtë film, hapin i parë që kemi bërë ka qenë me u konsultu me personat të thirën të fushës, dhe bashkë me Granitin kemi bërë një vizit në shtatorë të viti që shkoj, në organizatën Down Sindrom Kosova, ku imi prit nga Dritoresha, nga Zonja Sebaate, Ajdini Beqiri, prej cilës kemi morë disa këshila, disa ozime, qka ata si persona, si komunitet presin e një vepër, apo një aktivitet, qka do që ju dedikohet atyre. Dhe thire atyre ka qenë, qka do që prodhoni, mos i nxirrni persona me Down sindrom si persona që
lypin ose si lypsore, si të mirë, si të shkret, sepse nuk janë. Edhe vërteta është ajo që i karakterizon ta persona, që është kromozomi 27, që quhet kromozomi dashnis. Pra, këta janë persona shumë veçantë. Do të thonë, me të vërtet janë të veçantë, kush ka punë, kush i ka taku, e që si kanë familje, ata që i kanë familje, janë bekume të vërtet, që e kanë dikon t'il në familje të dyne, e përjetojnë energjin pozitive, e dashurin që këta persona përqojnë tek njerëzit, tek komunitetit, tek rrethit t'yne. Kështu që qëllimi janë ka qenë dalim gogja prej asoj kornizës, me ofru për mes filmit një mesaj vedisimi, një qasjo se një afërsi nga të njerëzit tjenë, nga të përmes audiences, për ato që këta persona përfaqësojnë. Edhe besoj që me filmin kemi mbri deri dikon, se nuk është atë njerë mjaftushëm, po besoj që me përmes filmin kemi mbri dikon. Kemi mbri me bot diçka sa do pak, për ato që meritojnë personat me Down syndrome. Granit na gjatë tërkuhës për shumë edhe ndalje që kemi trailerin e filmit, atë ndjekim bashk faktikesh në këtë moment, po ndjekim në ekran plot trailerin e këti filme, me copyright-e ku shpesoj që përgjësinë e merë producenti mandej, kështu që po ndjekim në gjithashtu trailerin e filmit, të ndjekim konturën faktikesh edhe personajët për jo afer, e pasaj kemi pra studio me vazhdu mua betin që kemi me mysaferët. Bob. Se kom pas kërkon kur nuk ka dasht. Fuqishme edhe mesazhi i trailerit, po edhe ajo me çka përballen këta fëmijë. Ka qenë e vështirë realizimi këtyre skenave, thanë që temperaturat ka qenë minus 16, po ditë që shkan ecë për. Kjo një pyetje për dy, se dy të kanë atë barrën, lokomotiva e krejt projektit, producenti e regjisori, tamam. Në fakt, barra më e madhe sa i përket performancës së aktorëve është e regjisori, dieta e punë, se është në përgjegjësitë e tij edhe ajo që duhet skenore më u xhiru, pastaj i takon regjisorit, nuk fol për ato. Po organizimin ditë vështira tila ka qenë goqa sfidus, me në vërtet temperaturat kanë qenë të minus, edhe kemë qenë lasin katin e nëndë, më zgaboj në teras këtu në platu në Kurrizit, edhe ka qenë goqa problemi matë, po të i falendru kolegët gjithë pej granitit, aktor që kanë qenë te për qëndrushëm me dashnim, me vërtet e kanë përcjellë gjirimit, Albanin, Makollin si organizatorë, si bashkëpunëtorin, si projekt menager, po gjithë tjetë pa dalej mësë të përmendi kështu se diku i hinë hakmës me përmendi anin, e së është të drejtë. Besoj që kemi mëri me bodi që kanë qenë synimi jo. Granet, po për ty, kjo pjesa e organizimet, komunikimi edhe me aktorët, në këtë rrasë edhe me Medinën, edhe skenuar e krej që shka shku? Prej idejës, dhe më thonë edhe prej gjetjes të kastit, dhe më thonë kërë kemi caktu për Medinën, u konë sugjerimi produksionit. Fillimisht për mund të thamë drejten, u konë këgja sfit, adin se, oke, që shku me qenë bashkëpunimi me ta, që shku me shku rjedha, edhe kemi fillu me majtë prova, nështëta tri javë është të regullisht. Më thonë, gjdo ditë të janë. Edhe kemi po që Medina e dërë, adin e përsa fa i rolin e vetë, janë isi të e bo
personajin e Borës edhe njëtën e përdiqme. Edhe me kastin e tjerë, gjithashtu kemi mojt prova. Po qa që lidhëm na si ekip, si kasti, si ekipa, gjithashtu pavarësisht që kemi qenë një ekipa e gje madhe, rrëth 30 persona, edhe ditet e gjirimit, gjithmonë gjithdo dit kam fillu në ora 8 në mëngjes, dhe kam përfundu në ora 4 në pas dit. Po e thasha dhe ma heret që prezenca e Medinës nga ka dhonë jetë neve. Dhe nuk on aja që aja... So që dikur aja e murë edhe pozicionin tem, ta thome, ashtu, hajde regjia gati, hajde... Po shumë, a jeni gati, aktor, ta jeni gati edhe... E thoj ke action, adin cut. Okej, okay, edhe një herë e bojna për hatër, adin ashtu, gjithmonë aja, ja kemi donë... E tash kuj djetë me dinën të ardhëmën, mi u futë ta mama aktrimit. Me qek një hapë pajt për të ajtë që me vazhdu. Pavarësirë që Medina, si pas soj, dhe me thonë është edhe një herit ka qenë pianiste, është pianiste faktikisht, kampionë shumë fesht nëtë, skijem gjithashtu, edhe e provoj edhe... Edhe kjo të regon shumë qartë, dhe me thonë shumë e qartë kja që këta persona janë edhe matë zëtë se na. Kurse kjo pun krejt me e përmbledh, kjo është falë bashkëpunëtorve. Une du me i përmend disa prej tyne, du me përmend Blerim Gjinovcin, drejtori fotografisë, du me thonë që qka dhe që regjisori lypa e vizualizan. Ato, gjithashtu konsulent kreative kemi pas profesorin një Smesjarina, montazherin Agonushi, të nest Gzim Ramen, edhe një ekip shumë e madhe mbrapa tyne. Kurse aktorë kemi pas një prej kasit i kemi pas prej matë mirëve që i kemi, është të fillu prej Silman Lokaj, Abdulla Gjikokaj, Mirvete Kurtishi, Avni Dalipje, Aurita Agushi, Vizer Meja, një djali i ri, po është super i talentum. Shumë i talentum. Kështu që unë një prej projekteve të mija ka qenë që për një me e kumë përqafu ashtu edhe e kumë sfidu vetën me një tem t'il, po jashtë zakonisht ka dalë e mirë pritëm prej njerëzë, prej audiencës. Jashtë zakonisht jashtë zakonisht, ne? Nëse na flasim gjithmonë si shoqëri, flas për me i hapë dyrt, me i kuriju mënësi, me integru persona nga komunitetet e kategorisë veçantë cilë do qofshin, po pësej si kompani, si shpi filmikës si e klik, kemi mbrit pakten me dhonë një mesaj duke integru, duke fut në rol, duke bo aktore një person nga bota e këtyne komitetet që është nga sindrome nda Medinën. Kurse tani në rolin e producentit edhe jam me bërgj, nuk kam qare pa i përmen, nga ta që nga kanë dihmu me të vërtet. Jemi te për falendrus ndaj kompanive Viva Fresh Store, ndaj kompanis Vitaminka Trade, Perptum, edhe Cima Construction po ashtu, si dhe e falenderoj edhe zotin Aljush Bashi, menaxherin e Kino Armatës, cilë për ndjerë ditës me Down Syndrome e ofruan shfrytëzimin e sallës Falas, që ta mojmë premierën, ku me të vërtet ishte një ditë tepër e veçantë për neve. Vepat artistike, pa donator, pa mbështetës, nuk bënë, kështu që me të vërtet jemi falendrues që gjetën jo vetëm kurajën, po dhe ishin tepër të gatshëm dhe pa hezitim e kanë mbështetur projektin. Edhe thuhet krajt e secilit janë bashkëpunëtor, kështu që është me rëndësi. Planet tutje për ka me pas në të shtatë dhe për në tjera, apo të dëni me lunë me Kino Armatën me shiu të asaj dite? Faktikisht na për filmin, kjo veshërdon si premier vendore, dhe më tonë kjo arsujën e dimë se u konë kjo datë, po filmin nuk të të mbaroj me kash, për neve tash ka fillu filmin, se tash presojmë në rrugtimin e tina në për festivale. Po njëherë po besoj me fillun prej aty në vendore edhe të vazhdo tutje në ato në tërkëmtare botërore vesh në aprif të mbara. A është dështirë me bu film? Se tam që një film me trash gjojtë mirë, s'pe logaritës me bufis. Me thonë ma thjesht, kur i ki paret nuk është dështirë kur gjojtë. Po, është sfidu kësë gjithë mbohëm, sepse do është me gjithë ekipen matë mje, profesionistë matë zëtë, për më mujtë me e realizu ato që ki qëkru me qitë në sy kamerës edhe në ekran, dita e punë. Jo, nuk ka qenë fare vështirë, e tha dhe Graniti ma herët, kemë pas një kast shumë zëtë, shumë profesionist, aktor me përvoj, edhe Medina dhe është i zoti, ashtu me po shpecër, asu me thonë që me të vërtet u integru hyni shumë në rëllë, edhe nuk ka qenë fare e vështirë, gjithësëse pas provave, pas gjithasaj fune përgaditore,
edhe e vetëm vështirësi të paktën në realizimin e këtij filmi ka qenë koha e ftoft që të paktën e kishim mas shumë të lashën edhe periudha e pandemisë që ndaj kush mu i ke me qenë gjithësën pozitiva, po diçka dhe këku pas në jetë, nuk e dishëm e kapit këtof dhe kona i të loshtë jetër. Pas sa ju dashi mu i ke mu rujtë, mu izolu, e ko po dionë. Po, svita, gjithë mund në kanë, gjithë punë që bënë, gjithë profesion, e, në film po ashtu, sepse ka kostë, ka një ditë më shkudam në botë kiameti, po, ka shku mirë shumë. Granit, të taj që, po, dashi me shtu diçka të kjo? Jo, të kjo pjesat ftoftët, na faktikisht fojat i kemi vetë, adem, se prej fillimit, kër na kemi fillu për me shkrujt si skenore, si skenore kemi thonë se i janore është aja ku ngjyrat janë grej, qytetë është pak më e thotë, e kohat njëgle në nina edhe duke të manë fotografi e filmit. Me po këndë mija së rrëbaj. Kështu që këtu na i kemi pak fojët edhe vetë. Du një pranim svidat. Mirë, kryesora si produkt final në tërsi e tam që u përshuat dhe mesajë dhe që keni përjetu edhe ju ndjeshëm. Shpesojmë që po. U përmanë një batu të Medinës të kjo, që ka ka pas ishka prej momenteve interesuante të prapa skenove? Momente interesante. Ka pos plët, aja vetë prezenca soj në mëndej e bajke një farë humorit atemi ashtot. Dhe nuk honë që aja gjithmonu më pështete unë, adin, dhe të thonë, okej, regjia po thotë që nuk është mirë, adin, hajde edhe një herë, adin. Më thonë, unë një vesh atu edhe një herë, se ka bo mirë. Aja tash për edhe një herë për hotër temë. Edhe a shëqare që i kretë ishin ata që... Ja, më ka vjetë Sandrat, në fakt, që gjerëve. Me të vjetë, ka qenë defasi e kanëshme për neve, që vajza Medina hynë jashtë mirë në rolë dhe o e pranoj jashtë mirë dhe diti me përfërmu jashtë mirë. Ka qenë letësi për neve, letësi për regjizorin, për realizimin e filmit, për gjithë kohën sa kanë zgjatë gjerimet. Edhe, realisht, unë e Medinën njëftë prej pak ma mati, edhe dheri diku kam qenë një farfuar me fajtori që e kom sijel, se e kom njëftë kom pas kontakte ma mati me rritin familjarë kësaj. Tu e ditë që ajo është person gogja i ekspozum në publik, ka marrë pjesë në gara, në Francë, në Itali, Portugali, Turqi, pas ta e do të skijimin, është shumë aktive sepse është pjesë e stafit e Down Syndrome Kosova. Edhe besum që është atëherë që nëse dikush duhet edhe i takonë, më i flanë roli mija që dojmë në natë gjuhën në tonë artistike, është Medina. Atëherë me të vërtet ka me qenë Medina. Sepse kem pas bisedime shpeshe me Granitin dhe me kolegë tjerë, a është kush me lujtë rolin, a e marim një, a marim këta, ku e gjojmë, shpallim audicion, kurse përfundimisht, po mëndet që kemi godit, që është duhet, kërë edhe patëm faqë e kemi me dinën, me të vërtit. Granit, po me skenuar t'il, keme vazhdu me tema socialin, të shta tema që i kemi plak, ne i si shëqri, apo esha eksperimentet dhe ndo një zhanër tjetër të filmit? Sa i përket dramës, për temën që e për mene, na faktikisht falim për filmin, për nuk falim për temën edhe që është tema e këti filmit. Kjo është një dramë socialin, me karakter social, e cila pa asyre në realitetin e një shëqnije tonë. Ku përmes borsit të rrëfimit në këtë rrasë që i kemi personajën e Boris Medinës, përmes kartolinov që kjo i punon për vlauneve, edhe dën me i shpërndomet e tjeret, me ndogëzimin të atëme ashtu, edhe has në situatën në ndryshme. Më thonë, njerën nga ato është, po has me një konflikt mes djallit e babes. Dhe kjo përmes që asojnë aja arrim që me pështu të atëme ashtu. Êshtë... Kurse saj përket temave tjera, saj përket dramës, nuk i dijet, po nuk është që nuk e i kam favorit ashtu edhe zhonre tjera të filmit. Kam qef ka pak edhe me... Rrugat u pajtu e bo. Faleminderit shumë edhe sukseset tutje në këtë rrugë të mtyrjen që e keni njëzë bashkë me krejt ekipën e juj.